Operacioni Forca e Ligjit ka dërguar formularin e deklarimit të pasurisë 4 personave të tjerë nga bota e krimit, të dënuar për trafikim të lëndëve narkotike dhe armëve. Kelmen Dalipi, Eduard Haxhi, Giliano Gjogji dhe Agron Mehja, të gjithë banues në Elbasan, duhet të deklarojnë burimin e pasurisë të tyre. Dalipi është një nga të arrestuarit e dosjes XIBRAKA. Në 2018 u zbulua një laborator i përpunimit të kokainës në fshatin XIBRAK të Elbasanit dhe u arrestuan 11 persona. Eduard Haxhi është arrestuar si pjesë e grupit të trafikimit të 580 kg kanabis në pikën e kalimit kufitar në Qafthan. Ndërkohë Giliano Gjogji është arrestuar në nëntor të vitit të kaluar, pasi ishte në kërkim prej vitesh nga drejtësia italiane i akuzuar për grabitje dhe trafik droge.